të ndëruar qytetarë, të ndëruar bashvendas, të ndëruar dashamirs të koalicionit shqiptare të vendosur, zonja dhe Zotrinj. Para disa ditëve, pata rastin të kem një dokument të rëndësishëm nga gërmimet arkeologjike që janë bërë në qytetin e vjetët të shasit dhe nga të gjitha artefaktet dhe shtresat arkeologjike që janë gjetur me një vjetërsi mbi 3.000 vjetë dëshmojnë për një kultur dhe trashikimi të pastër shqiptare. Në asnjërën nga artefaktet dhe shtresat arkeologjike nuk është gjetur element të kulturës slave, por është gjetur një vërtet e male. Sa me thellë që gërmojnë, aq me male bëhet, se ky popull ka jetuar në këtë troje dhe vazhdon të jetoj, dhe do zoti do të jetoj dhe rësat ketë jetë njërzimi. Pata dëshirë të ndaja me ju, sante, vetëm për një arsye, se një popull i cili e një mirë të kaluaren, do punoj për tashmën, por do të mendoj edhe për brezat arshën. Këtë mesaj është mirë që se cilin nga ju tja për cjeli fmive tuaj, fmive tanë. Një profesori imi në fakultetin e diplomacisë në përshtin më thoshte, të thua shqiptarisht shumë e letë, por për të rrujtu rrënjët nuk mjaftojnë bëshfjalet. Prandaj kjo thënie e ti do isht do të jetë frymzim për mua, por edhe për këtë koalicion, që vetëm të vendosur dhe të bashkuar me punë, vullnet dhe përgjegjësi, ky popull autokton do të jetojë në këtë troje derisa të ketë jetë njerëzimi. Ky koalicion ka pas arsye për sa të votohet numri 1. Jemi të vendosur dhe të bashkuar për të vërtuar numrin 1 sepse kemi një Zot. Jemi të bashkuar dhe të vendosur për të votuar numri një sepse jemi një komp Jemi të vendosur dhe të bashkuar për të votuar numri një sepse kemi një adhej Jemi të vendosur dhe të bashkuar për të votuar numri një sepse kemi një flamur Jemi të vendosur dhe të bashkuar për të votuar numri një sepse jemi të sigurt në fitore Pra ndaj jemi edhe numri një, fitore